Një marrëveshje e firmosur në mas të madhe e realizuar kërston të bëhet moll sherrri për të thelluar edhe mëtej krizën politike në vend. Gati-gati po bëhet çështje hamletiane, do të ketë apo jo zgjedhje më 24 prill. Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve ka përcaktuar metodologjinë e pastrimit të listës zgjedhore, ndërsa nga fillimjavë në Shkup ka mbërritur një nga drejtuesit e Birosë për Demokraci dhe të Drejtat e Njeriut në Departamentin Amerikan të Shtetit, misioni të cili do të jetë vlerësimi i kushteve nëse në Maqedoni mund të bëhen zgjedhjet e lira e të ndershme, të pranueshme për të gjitha palët. Kashi kësaj forcat politike në pushtet e opozit, për dite më tepër i kemi në bazë. Nuk ka shpalim ofertash, po debate për të bërat apo të pabërat. Në një mozaik të këtill, me shumë paqartësi, shtrohen edhe çështjet ka apo s'ka vullnet politik për zgjedhje, do të shtyhen ato ose jo, dhe a mund të ndodhë që të shkohet në një marrëveshje të re, në të cilën, thot Bashkimi Demokratik për Integrim, shqiptarët do të dilnin me një agjend të re. A është herë të flitet për bashkëpunime parazgjedhore ose pasgjedhore? Për këto dhe çështje të tjera në zigzakun e radhës flasin Bujar Osmani nga Bashkimi Demokratik për Integrim dhe Bekim Fazliu nga Partia Demokratike Shqiptare. Të njëjtën drejt për drejt me fillim në ora 20:30 minuta. Na ndiqni.